Nga kuzhina e Irit, sot kam vendosur se mendoj me ju edhe një ide për neve krejt motrave, sidomos që i kemi fëmijë në shkollë. Nuk është kurrë gjë për më çudit edhe as pak më çudit bile, sepse kjo është te secila prej nesh. E para, gjitha kemi shtres me çoropat e fëmijëve. E shefni, mundem mos mi postu heq edhe më thonë, jo, më qëfar të nuk e në zhytin ose nuk e një losin në shkollë fëmija, qëfar bashkë se bura janë. Jo, pëse më rajtë kur është aja e vërtet edhe ndodhë të gjitha motrat, të cilat kanë pra gjitha fëmi. Unë për veti, për shefni shtë qëropa, krejt bardhë i mothin, sidomos djali edhe qika, në shkollë, kur të bojnë sport, këpucat e pastru me mirë, patikat sportive që i kanë pastru me krejt brenda. Qësh i mothën atje, qësh ngojnë si fëmija që kanë zanot, i hekun, pushojnë, shkojnë dof, që kur të vinë, e shikone. I la njëri në lavatriqe, nuk ju heket me myqë, që, thu se si ki lahiq, edhe si ti pastrujnë, të gjitha nonat, pra qëropat e bardha, na nevojitet vetëm kë përbërse që e bleni pra në gjdo market aty ku i bleni për pastrim pra sodën e teshave ose të robave, detergjente e tjera, është kë. E morëm tashti edhe mbyllim atë vrimen e kodës, e lëshojna ujnë, ujtë e ngrohtë, e mbushim kodën me ujpa, e o të mbush koda me uj, tu i qit edhe ne qëropat brenda. Pojnë motrat, kë kanë bu me gjujt, që kanë zanot dhe motrat që nuk prekun kur gjo me dore, den? Që ato jenë që folin gjithmonë, unë e flasë realitetin. A në gjuni jo motra, ne nuk i gjujnë, po i pastrujnë. Më nisë kështë me gjujt për gjithë dit, ty bas njëve paret për i qilët nuk përna vinë, po prej shpines, prej njërësës. Kështë që, nëse keni ju pare me gjujt njërësës juve, nuk jo dhime në sot mu në gjuni. E uli mirë, me uj, gjitha qëra, pa dhe sot mbëllohet me uj. Se është mbush koda me uj, i kam vëllu qëropa, ta shëmojmë këtë produktin edhe aqesim për mirë. E kërzim në prakë kështu, tjera nuk. E nëllim ujnë edhe i lojna për 2 orë të qëndrojnë kështu në uj. Edhe në këtë produktin që aqetim prakë. Pas 2 orëve, qëropa duke kështu, tashti e morën prap në lavar ose kurven e teshove edhe i qesim qëropat. Lakta kështu me uj, e shifni ujnë që shmbet edhe i morën i fusim në lavatriqe. Mundin edhe me dorë mi fërku, por që tashti kemi lavatriqet edhe lëshojna këtë program 95 grad qesim sodën në 2 onë të qesim sodë edhe lëshojna këtë program bro e lojna deri sa të kryen pasi është kry programi. Të shëhopim edhe elevatricin edhe kështë duken po qëropat brenda. Edhe pëse janë endet e lagtak edhe kur tiren vrejen edhe ma shumë pra shihen se si janë pastru bohen me dërtit bardhe. Tashti e vjerim në utirë edhe e shifni vetë pra se si pastrohen. Nëse e provoni bindeni vetë
E juve ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të rësejta të mija, faleminderit për përkrojnë që ma bëni komentet e bukura, dini në recetën ose dini rodhës, nga kuzhina njëri të them, miru pofshim.